Djegje e qëllimshme dhe dëmë të mëdha për shëndetin dhe mjedisin. Në këtë përfundim kanë dalë përfaqësuesit e AKIP teksa kërkuan dhe vëmendjen e qeverisë dhe politikës për këtë çështje. Përfaqësuesi i AKIP Ervin Goci u shpreh se me djegjen e Everest i hapet rruga inceneratorit të Tiranës. Çfarë do ndodhi me këtë fabrikë? Çfarë do ndodhi me riciklimin? Do ketë një politikë subvencionuese apo do ta mbyllin atje dhe do ja hapin rrugën inceneratorit të Tiranës? Ajo është tërësisht e qëllimshme. Mos harrojmë që në 10 tor 2017 është bërë një kalim komplet jashtë mediatik i pronësisë edhe administrimit të landfillit Sharrës dhe i ka kaluar një firme që është njëta firmë që ka inceneratorin. Sipas llogarive tona, kapaciteti i inceneratorit i Tiranës është 130 milionë euro me ca shifra të frikshme, do ketë një kapacitet jashtëzakonshëm që do kaloj çdo lloj kapaciteti plerash që ka Tirana. Ndërsa për Lavdo Shferunin, ndjekja e fabrikës ka shkaktuar edhe probleme ekologjike, sipas tij zona është e kontaminuar dhe duhet ndaluar tregtimi i produkteve bujqësore. Duhet më njëherë institucionet përkatëse të marrin masa dhe ndoshta është e nevojshme edhe një lloj bllokimit të tregtimit të këtyre produkteve deri në një konstatim të ri që ambienti është i pastruar. Jemi vetëm një ditë mbas rekomandimit të Komisionit Evropian që pikë kritike të fortë kishte çështjen e mbetjeve dhe ku përmendte natyrisht edhe papajtueshmërinë me politikat e Bashkimit Evropian të inceneratorëve të Elbasanit, Fierit dhe Tiranës. Këto komponime sintetike, organike, janë të vërtetuar shkencërisht që kanë një dëm të madh në mjedis dhe në shëndetin e njerëzit. Deklarata e Ferunit e përfaqësuesve të AKIP erdhi pas zjarrit masiv të rënë 2 ditë më parë te fabrika e riciklimit Everest në zonën e Kasharit. Ky ka qenë lajmi që është transmetuar në edicionet tona informative, sigurisht ky ka qenë informacioni bazë që është transmetuar ditën e djeshme, por ndërkaq prezantojmë një herë të ftuarit, është Lira Akani, koordinatore e Qendrës Mjedisore EDE dhe zoti Abdullah Diku, ambientalist. Përshëndetje shumë mirësi që ju kemi në studio dhe faleminderit. Kam përshtypjen që është një moment ku ka shumë interes, por ka pak informacione dhe ka shumë paqartësi. Jam e sigurt që jo vetëm banorët e zonës Kasharit, por gjithë qytetarët duan të dinë në një farë mënyrë se sa të rrezikuar janë nga ndotja. Pyetja është, a mund t'ja themi ne? Jo, a mund t'ja themi ne? Neve shkruajmë pikë pyetje. Jo, të katër që jemi këtu, duke i lidhur me atë që the në fillim të programit Eriona, që ka një mungesë informacioni totale. Po, veçanërisht për sa i përket ne bashkë diskutuam dhe pak dje me zotin Abdullah, nëse nuk dim sasinë e mbetjeve që është djegur një ditë më parë, është pak e vështirë edhe të përllogaritet në një farë mënyrë. Po, ndotja, së pari, teleshikuesit duhet dinë, domethënë se përse plastika është e rrezikshme, veçanërisht kur digjet. Jo vetëm përdorimin e përditshëm që kemi, por plastika është ekstremisht e rrezikshme në momentin kur digjet për shkak se këto plastikat e halogenizuara, si thua, që janë me bazë klori dhe flori, gjatë procesit të djegjes çlirojnë ato substancat më toksike që rezultojnë për organizmat e gjallë, veçanërisht për organizmat njerëzore, siç janë dioksinat. Këto janë rreth 200 tilla, por 10% e këtij numri dioksinash, si thua, janë ekstremisht rrezikshme për organizmat njerëzor, kanë disa karakteristika specifike që i klasifikojnë tek element të rrezikshmërisë lartë, siç janë qëndrueshmëria, pra janë të pashpërbëshëm. Aftësia e tyre për të futur në organizmat e gjallë, pra janë të bioakumulueshëm, dhe aftësia e tyre për të rezistuar për një kohë gjatë në vendet ku ato vendosen. Konkretisht, rreziku kryesor qëndron në faktin që këto materiale dioksina që kanë rezultuar gjatë procesit të djegjes së fabrikës së riciklimit janë çliruar në atmosferën pjesë e vogël e tyre përmes tymit po, që kanë parë njerëzit dhe më pas në zonë aty apo përreth në moment të rreshjeve të shiut etj. Ato bien tokë dhe fillojnë atë udhëtimin e gjatë derisa kthehen tek ne. Pra, kthehen tek ne përmes bimëve. Sigurisht, pra aftësia e tyre, thash, një nga arsyet se pse quhen ekstremisht rrezikshme është aftësia e tyre për tu përçuar në këto indet e gjallë, indet bimore, pastaj vendosen në indet yndyrore të organizmat njeriu dhe kanë aftësinë që transmeton nga një brez në një brez tjetër, po nga nëna tek fëmia. E kuptoj, më fal, që ta bëj vetëm pak më të thjeshtë edhe për publikun që na dëgjon.
domethënë është totalisht e mundur që këto materiale që sapo përshkruat të futen në tokë dhe pas qoftë edhe pas një viti ato përmes domateve apo kastravecave që mund të mbillen qoftë edhe në një fushë 100 metra, 500 metra më tutjes, aty ka normalisht ka dhe banesa, ka dhe sigurisht. Ferma, domethënë ka dhe biznese për fatkeq, ka mjedise të banuara sa të duash, por kjo është pikë pyetje tjetër pasaj se sa duhet të jenë këto fabrika ndër. Pra, të gjitha produktet bimore që janë në zonë, duke filluar që tek drithrat, që tek perimet, frutat e tjerë tjerë janë të kontaminuara. Të kontaminuara. Nga ana tjetër, ajo që vjen më shpejt, si thua, tek njerëzit është nga bari që kullohet nga blegtoria. Këto akumulon në organizmat e blegtorisë, si thuash, vin tek njerëzit përmes qumshit ose përmes mishit që konsumojmë. Nga ana tjetër, të gjithë ujrat që shplajnë zonën, që derdhen diku në lumë, përdoren për ujitje apo edhe në det, të gjithë këto gjithashtu kontaminohen. Kontaminohen dhe pra edhe produktet e peshkut apo të faunës ujore, si thuash, kontaminohen dhe na kthehen tek ne. Për sa kohë afërsisht mund të jetë ky rrezik? Rreziku është gjithkohës, domethënë, pra grupi i këtyre dioksinëve klasifikohet si popse ose ndotës organik qëndrushëm, pra qëndron për kohë gjatë, nuk shpërbëhen, nuk arrin të hyjnë në reaksion kimike, si thuash, që të shpërbëhen me element tjerë, por qëndrojnë ashtu dhe janë ekstremisht rrezikshëm, duke filluar që me organet e frymëmarrjes, pra mushkëritë e tjerë, organet e brendshme, tiroidet, aftësitë e sistemit të riprodhues, janë në eksperimentet laboratorike që janë bërë, ka rezultuar, si thosh, kancerogjeni më i madh i sintetizuar, pra kancerogjeni më i madh i sintetizuar, i cili ja kalon edhe arsenikut apo disa elementeve tjerë për nga aftësia për shkaktuar kancer. Pra kur këto materiale plastike digjen? Sigurisht. Po mirë, është frikshme. Sigurisht është e tmerrshme, është frikshme, po ndalem pak këtu për ta çuar më tej këtë që sapo nisëm. Tani ne po shohim shumë mirë që shteti nuk ka marr masa, a? Ose mbase nuk ka çfarë bën më. Ne si individ, si persona, ose zona e Kasharit, po me gjitha të kam përshtypjen nga e shtullunga aq e madhe tymi, dojmi prekur edhe ne këtejmë në Tiranë. Qëfar masash duhet marim konkretisht vetë? Do bëdhën t'i bëjmë derin vetës, të kujdesimi për vetën, se për ne nuk po kujdesit asë njëri. Për zonën e Kasharit, më falë që po nërhy, u tha që gjatë këtyre ditve, u tha që duhet të qarkullojnë me maska që të gjithë. Gjatë këtyre ditve sa? Sa ditë? Pra, qarkullimi me maska, në falë, është për përëndoluar kontaminimin e rrugëve të frymëmarrjes. Por kontaminimi i gjithë zonës, i ushqimit, i perimet, e tjerë, është pa mundur, dhe më thënë, ta shmangësh. Kështu që zonën, i farë mënyre, është e gogja e kontaminuar. Nështë ta fati më i madhë ka qenë që nuk ka patur rreshëshiu, sepse po të kishte pasur rreshëshiu, do të ishte shpërndarë në gjithë atë pjesën e madhe që mbulonte reja tymit, domethënë, pra gjysmë e Tiranës ndoshta më shumë. Do të ishte rrezik më i madh, po për fat, si thua, duke qenë se ishte kohë e mirë, kohë me diell, edhe paksa erë, domethënë, ka bërë që ajo shtllunga e madhe e tymit është përhapur në sipërfaqe më të gjerë, si thua, pra niveli i kontaminimit, përqendrimi i kontaminimit është paksa më i ulët, por ajo që është për tu vlerësuar apo shqetësimi më i madh është çfarë po bëhet me atë që ka ngelur nga djegja. Çfarë po bëhet me materialin që tashmë është djegur? Sigurisht. Me hirin. Me hirin. Sepse ai është ai që ngelet realisht edhe që kontaminon direkt aty ku preket apo ku gjendet. Kështu që ai material duhet zhvendosur. Për fatin tonë të keq, në Shqipërinë nuk kemi landfille të posaçme për materiale të tilla që janë radioaktive apo shumë toksike, siç është rasti i dioksina apo materiale që rezultojnë nga djegja e plastikës. S'kemi të tillë. Okej. Atëherë çfarë ndodh në të tilla raste? Varianti më i mirë, vendet e rajonit, për shembull Greqi etj etj, i eksportojnë këto mbetje të tilla në Portugali ose në Gjermani, landfille specifike që janë ndërtuara vetëm për materiale të tilla, pra toksike apo radioaktive. Sepse nëse ky material në mënyrën më po e them të thjesht mundshme dhe pa, domethënë, me shpërfillje se ç'ndo të rëndom nga shumë drejtues biznesesh, merret edhe vendoset diku, thjesht si mbeturinë e zakonshme, do ishte tepër i rrezikshëm. Absolutisht po, domethënë, është absolutisht e palejuar që materiale të tilla të hidhen në landfille të zakonshme, siç është për shembull landfilli i Sharrës apo kudo tjetër, sepse thash aftësia këtyre dioksinave, materiale që përmbajnë plastika e djegur, është
ekstremisht e rezistueshme ndaj faktorëve atmosferik, pra nuk shpërbëhen, qëndrojnë aty derisa vijnë në organizmat tonë duke na shkaktuar smundje apo probleme të rënda shëndetësore. Okay. Natyrisht ne nuk e dim fakt sasinë e mbetjeve, thash do doja të kishte patur një mundësi për të kuptuar deri ku ka arritur ndotja. Do donim ta dinim. Domethënë, pra, edhe qoftë edhe me zona, besoj ka që gjë institucionet e kanë për detyrë të bëjnë një lloj transparencë, në thonjza dhe të kuptojmë, për shembull, nga Kashari ndotja ka arritur deri tek zona e Tiranës së Re. Ka mundësi reale për të bërë matje të ndotjes? Tajrit, po, mund të bëhen. Institucionet tona e kanë këtë mundësi? Ministria e Mjedisit. Institucionet tona, Gjësia Kombëtare e Mjedisit, për shumë ka pika stacionit të cilat masin ndotje në ajrit, dhe ka dhe pajiste që cilat mund të bëjnë këtë gjë. Ka edhe një makinë, më falë që po të përpresë, ka edhe një mjetë, që është marrë me donacion mos nga Pofsha, i cili mund është mobile dhe mund të çohet në zonat e kontaminuara, po. Dhe unë se kam parë, se fatmirësisht kam edhe shtëpinë aty afër ministrisë, dhe se kam parë të ketë lëvizur. Pra, jo duhet të kuptoj që, domethënë, mundësitë reale për të kuptuar, pra për të quar, për të dërguar qoftë edhe këto mekanizma, siç është kjo makineri, nëse mund ta quajmë kështu, për të kuptuar, le të themi, Lapraka është e kontaminuar, Tirana Re është e kontaminuar, qendra e Tiranës është e kontaminuar, për të kuptuar nivelin e ndotjes në zonat, po themi, përreth paktën Kasharit. Kemi mundësi për ta kuptuar apo jo? Besoj se mundësia ekziston për ta kuptuar, po ndoshta duhet e pak kohë për të bërë një vlerësim të saktë dhe të që dhe institucionet të dalin me një konkluzion, në një konkluzion të mirë fillt. Dhe të përfunduar, ndoshta për të dalë përballë publikut, se është një përgjegjësi që të thuajnë të dhëna të tilla, se sa është ndotja dhe në çfarë niveli ka arritur. Sigurisht që rënja e zjarrit në këtë fabrikë është e prekshme, sepse siç u shpjegua më parë, ka të bëjë me plastikën që ngrincat e vogla të ajrit nuk i ndjehen dhe sigurisht që ato depozitohen në organizëm dhe bëhen më pas dhe burimi sëmundjeve të ndryshme për njeriun. Po është dhe problematika e vetë kësaj që u doqë një fabrik, a jari u përhap, në, jo vetëm në zonë, për dhe në gjithë qytetin e Tiranës ka arritur e ndotje. Pra ti mendon që ndotje ka arritur në gjithë qytetin? Po ndotja është ndjerë, nuk është e nevojshme. Okay. Në këtë rast nuk është ndoshta ka që, nuk është e nevojshme ka shumë ndoshta për ta perceptuar të gjë, sepse nga Kashari ka ardhur shumë shpejt deri në Tiranën e Re, që shpërhapja e saj e asaj tymit të zi që ndoshta është më i dukshme në zonën e Kasharit që u vësh, u ndjedhe në qendër të Tiranës lehtësisht, po problemi i plastikës që digjet nuk mund të kufizohet, nuk mund të sigurisht që vëmendja dhe shumë që është përqendruar në rastin e fabrikës në këtë rast, por ne ndeshim këtë gjë pothuajse në të përditshme ankton këto djegjet e plastikës, ke kazanat e plera që mund të digjet, gomat e makinave. Ndoshta në qendër të Tiranës ku kemi punën apo kush ka banesën aty nuk është kaq më e ndjeshme sepse ka makinat e që mbullojnë plerat e të tjerë me të kujdesshëm, por në periferi sigurisht që këto gjëra janë më të shpeshta dhe janë më të rrezikuar banorët rreth rrotull. Dhe përdorja e maskave është një mënyrë për të kufizuar ndotjen e tanishme që ndodh, por ajo ndotje është një vazhdimsi që ndodh dhe pozitohet siç e shpjeguan në tokë, shpërhapet me ajrin, me shiun, që është një gjë e cila nuk duhet të shihet vetëm në këtë rast. Është një problematikë që ne ti ndeshësh vazhdimisht, dhe nuk është se tani tu depozituan këto grincat e ajrit në këtë moment specifik. Ti dhe unë dhe sot që ecën rrugët i rizikuar për këtë fenomen. Edhe diçka, ajo që është më e lehtë për të bërë për momentin është monitorimi i rrjedhjes ujore, pra nga vendi i fabrikës, drejtimi i lëvizjes së ujit për në Për në grup derde. Apo lumin kryesor që përshkon atë që është ishmi. Pra, mund të filloj gjurmimi i lëvizjes në ndotje, si të thua, për mes analizat të ujtë, që është pak më e lehtë se sa monitorimi arit, sepse monitorimi arit kërkon disa stacione portative të paktën që të vendosin seri larg epicendrës ku ka ndodhur zjarri. Ndërsa kjo monitorimi ujit është më i lehtë sepse dihet që uji rrjedh në një drejtim, domethënë, dhe në disa stacione mund të shihet se si ka progresuar ndotja. Dhe që është e realizueshme, është e mbarshme. Është e realizueshme, po. E kuptoj. Jo, dua ta çoj këtë bisedë në një drejtim pak më ndryshe, që sigurisht që ka le ta quajmë ka thelbin këtu ku ne po flasim. Këto fabrika, një fabrikë e tillë riciklimit, tash për mua nuk e di. A është normale që të jetë në një vend
kaq të populluar siç është Kashari. Që do të thotë, është një zonë, Kasharin e dim shumë mirë, është një zonë në zhvillim, është shumë pranë me Yzberishtin, siç quhet ndryshe me ato pallatet e mëdha që po bëhen aty, ka shumë biznese, ka fabrika, ka gjëra të tjera të tjera. A është normale që ajo të jetë aty? A mos duhet të jetë në një vend pak më të largët, pak më të izoluar? Shiko, e mira do të ishte që sigurisht që të ishte më larg qendrës banorë, si çdo lloj tjetër instalimi industrial, si thua. Ne kemi histori të ndryshme nga vendet cilat performojnë në standardet më të larta mjedisore, si që është Japonia, për shembull, apo vendet tjera, Holanda, vendet nordike, Europa perëndimore, Amerika, tjera tjera, por gjithmonë kemi parë aksidente industriale. Do të thotë që edhe nëse ti zbaton standardet më të larta mjedisore, është një faktor i jashtëm, si që ishte Fukushima, për shembull, Japonia, që për shkak një tërmeti, një ngjarje natyrore, bëri që pavarësisht se ti ke zbaton çdo lloj standardi mjedisor etj., nuk arrin dot që të parandalosh atë superndotje që ndodhi në centralin atomik. Edhe në rastin tillë, domethënë pra, ne mund të kemi kompani që performojnë standarde më të larta mjedisore, por këto janë aksidente të cilat si parandalojnë dot asnjëherë. Pra nuk mund të thuash me siguri absolute që nuk do të ndodhë. Ndaj, do të jetë mirë që këto gjithmonë të jenë larg qendrave të banuara dhe që shkaktojnë sa më pak ndotje mjedis. Për shembull, ne kemi pas histori me kombinatin e Laçit, për shembull, që prodhonte materiale për bujqësinë. Studimi i gabuar, si thua, vetëm në nuk është marrë konsiderat ai që quhet trëndafili i erës, pra nga është drejtimi kryesor i erës. Dhe rezulton që gjatë kohës që kombinati operonte, drejtimi i erës ishte vinte mbi qytetin e Laçit, ndërkohë që duhet ishte e kundërta, pra në vend kombinati duhet ishte qyteti dhe në vend qytetit duhet ishte kombinati. Kështu që ka histori sa duhet. Nuk matem, domethënë, në kuptimin nuk e ndryshojmë dot, por e kam fjalën që instalime të tilla siç në pajisje të riciklues se blandfill, incinerator, gjithçka tjetër, domethënë, kërkojnë studime të mirëfillta, shumë detajuara, me dhëna shumë vjeçare, në mënyrë që ai rreziku i ndikimit në shëndetin e njerëzve dhe në mjedis të jetë sa më minimal. Tani me që jemi ju e përmendët e inceneratorët, Lira ti ke qenë dje bashkë me grupin e se të shohë edhe në ekran, e grupin e Akipit, dhe ju thoni që të paktën nga deklarata publike që bët një ditë më parë, që zjarvonia ka qenë e qëllimshme për t'i hapur rrugën nga ndërtimit të inceneratorëve. Pse? Përfaqësuesit e Akipit kanë bërë. Dakord, okay. Jam nga qendra bashkë, Alianca po ka bërë të deklaratë dje, unë jam nga qendra mjedisore Eden dhe për momentin nuk e marr përsipër që të bëj këtë deklaratë për vetë për situatën. Ka ndodhur ky fenomen siç u shpjegua. Standardet e kompanisë një industrie riciklimi duhet të jenë shumë të larta dhe në rastin konkret që kemi të bëjmë me plastikën, ku vënia rrezikshmëria e zjarrit është shumë e lartë, siguria e kompanive të tille riciklimi duhet të jetë shumë e lartë. Janë fenomene të cilat ndodhin për arsye të ndryshme, nuk kemi në gjendje unë personalisht të them se do jeni hetimet që do zbulojmë për çfarë ka ndodhur dhe si se ka ndodhur. Që sigurisht që kjo është në proces për të parë nëse si ka vijuar kjo fenomen. Në lidhje me incineratorin, pastaj është rasti tjetër i cili mund ta lidhim përsëri me pjesë me informimin e publikut dhe me pjesëmarrjen e publikut që ju e theksua dhe pak më parë. Në vendin ton ka ligje shumë të mira për informimin dhe pjesëmarrjen e publikut dhe në rastin konkret ne si një organizatë mjedisore jemi duke punuar me inceneratorin e Tiranës për t'i dhënë zë qytetarëve për pjesëmarrjen e tyre në vendimarrje në rastin e inceneratorit të Tiranës. Është një rast i cili është shumë i përfolur sepse janë dhe dy të tjerë të tillë, një në Elbasan dhe një në Fier dhe një në Tiranë. Sigurisht që ndërtimet të tilla si inceneratorët kanë nevojë për studime shumë specifike pasi sasia e mbetjeve që vjen, që duhet të digjet atje, duhet të jetë mirë kontrolluar dhe sigurisht edhe këtu duhet të ndiqen përsëri standardet se si funksionon një incinerator për të zvogluar ndotjen që ka në mjedis. Incinerator e thënë me fjalë? Incinerator më të thjeshtë është incinerator është një pjatë që ndjek mbetje. Që ndjek mbetje. Që ndjek mbetje. Më falë që për ta thjesht i batut. Dhe bukur është që të tre incineratorët që janë llogaritë janë vendosur në tre qytetet më të ndotura të Shqipërisë. Po, është vërtet, domethënë, e keqja e madhe është që ne flasim për rastin e djegës fabrikës të riciklimit, po dhe inceneratorët pak a shumë të njëjtën gjë emetojnë ajër, pra djegin plastik,
sepse mbetjet të tilla janë edhe rreziku i mos funksionimit të tashuqyrëtura filtrave të këtyre inceneratorëve bën që krejt të dioksina, materiale që digjen të çlirohen. Dhe ajo më duket inceneratorët janë edhe me kapacitete më të mëdha. Sigurisht. Kemi parë një gjë shumë interesante për shembull rastin e inceneratorit të Fierit ku është llogaritur sasia e mbetjeve për banor 1.2 kg, e cila është e barabartë me një banor në Suedi. Pra kur është bërë studimi i fizibilitetit, është rritur artificialisht sasia e mbetjeve. Është fryrë si thua, 1.2 kg, e cila është eksaktësisht sa që emeton, sa mbetje bën një banor në Suedi. Dhe keni parasysh që sasia e mbetjeve... Pra, është logaritur sasia e mbetjeve që prodhon një qytetar në Fier, është e njëjtë me ato që prodhon një në Suedi. Shka nuk mund tjetë reale? Nuk mund tjetë reale, ne kemi bërë studime detajuar me projekte tjela që në Tiranë është një gjysmë kile për banorët cilët kanë të ardhura, le themi, 2 milion lekë vjetra në muaj. Pra mbetje gjeneron një person i cili ka të ardhur, ai që konsumon, konsumatori. Pra një i varfër pra, që merr ndihmë ekonomike. Gjysmë kilogram për dikë që ka 2 milion lekë. Rreth 2 milion lekë vjetra. Të vjetra. Pasu pas kanë qenë fjera këtë nuk e dinim. Ndërkohë që është provuar. Kjo është në histori trillit, domethënë, kur e shef në herën këtë mënyrë, pra se si fryhen shifrat në mënyrë të tillë që të motivojnë nevojën e për të bindur nevojën e më vonë do të rezultojë që s'kemi mbetje dhe që duhet të importojmë mbetje me siguri për të djegur. Po ky është stili, po vjen. Jo, Prince Lira ka vështirësi. Kjo qëndron pas kësaj. Ka një tjetër mendim. Jo, sigurisht që është kjo që duhet të bëhen këto studime, po nga ana tjetër duhet të dëgjohet dëzëri qytetarëve. Shëndetë, Jona, zirë. Duhet të dëgjohet dhe zëri qytetarëve, jo thjesht se në raste konkrete kur bëhen investime të tilla si inceneratori, nëse e marrin apo kompani të tilla, nuk janë vetëm banorët asaj zone të cilët janë të prekur apo që ndikohen nga një investime të tilla, po janë është një përfaqësim shumë i gjerë. Që sigurisht që duhet dëgjohet zëri i të gjithëve dhe nëse bëhen studime të tilla siç u përmendë më parë, jo vetëm duhet të merret sasia e mbetjeve, më thonë ana teknike, ndoshta sa prodhojmë, sa nuk prodhojmë, sa duhet të digjen, por duhet të merret realisht dhe zëri qytetarëve, nëse si e vlerësojnë ata këtë incineratorë. Dhe kjo nuk mund të bëhet njerëz nuk qytetarë atë pikërisht. Qytetarët ndoshta nuk e dinë se çfarë është incineratori vetëm nga fjala, se çfarë është incineratori dhe për këtë duhet që qeveria që bën projekte të tilla të bëjë një informim të qytetarëve me gjuhën e dur, që informacioni që nevojitet për ata të jetë sa më i kuptueshëm dhe opinioni i tyre të jetë sa më i konsoliduar. Shumë mirë, të hapi një emision të ri tek RTV-ja. Më që pa. Edhe diçka, domethënë, pra përveç se sasia e mbetjeve planifikuar për të djegur në incinerator është llogaritur ekstremisht e lartë. Ne kemi ligj shumë të mirë për menaxhimin integruar të mbetjeve, kemi edhe një strategji shumë të mirë që janë, si të thuash, përkthime mot-a-mot të ligjeve përkatëse të vendit bashkimit evropian, pra janë vërtet shumë të mira. Dhe në këto parashikohet që sasia e incinerimi është hapi i fundit me të cilën ti merresh me mbetjet. Pra është një piramidë e përmbysur ku baza e madhe është reduktimi i mbetjeve, ripërdorimi, riciklimi etj etj. Dhe hapi i fundit është incinerimi. Pra ato që nuk shkojnë në landfill digjen. Dhe kjo në vendet e bashkimit evropian nuk është më shumë se sa 15% e totalit të mbetjeve që prodhohen. Pra nëse një suedez prodhon 1.2 kg mbetje, kjo sasia që duhet të digjet është 200 gram. Ndërkohë që inceneratori i Fierit është llogaritur për të djegur gjithë sasinë e mbetjeve që prodhohet. Sepse ne kemi një handikap, më fal, që të ndërpreva. Kemi një handikap të madh që ne nuk i ndajmë mbetjet tona. Sepse po ti ndanim, kam përshtypjen do ndihmonim shumë në menaxhimin e mirë të tyre. Siç bëjnë vendet e zhvilluara. Ne kemi një eksperiencë, vendi më i afërt që ne kemi nga ato të Bashkimit Evropian është Greqia. Në gjithë Greqinë ka vetëm një incinerator dhe është vetëm për mbetjet spitalore. Vetëm për mbetjet spitalore. 30-40 ton mbledhen gjitha mbetjet spitalore nga gjithë Greqia, digjen në Athinë dhe hiri që del e çojnë e eksportojnë në Gjermani ku kuptohet kundrejt taksave që paguajnë për ta djegur. Për ta eliminuar komplet. Por nuk ka incinerator për djegjen e mbetjeve dhe Greqia është goxha vendi popullor veçanërisht nga turistët dhe nuk e ndjek këtë teknologji. Përse ne, një vend më i varfër, më i vogël, me pak burime, duhet kemi tre të tillë. Kemi mos gabojmë ka patur një shqetësim edhe nga ana në raportin e fundit të Komisionit Evropian veç të tjerash, natyrisht lajmi më i rëndësishëm ka qenë rekomandimi pozitiv për çelin e negociatave për antarësim. Po ndër të tjera mos gabojmë në pjesën e mjedisit shprehje pak shqetësim edhe lidhur me tre inceneratorët që pritet të, domethënë, që është projektuar, nuk e di nëse është vendosur apo jo.
Shqetësim është në momentin që bëhet ky bumi, një njëherëshëm i këtyre inceneratorëve në vend, dhe ndoshta për të kthyer edhe pak më parë, kompania që është djegur, nuk është vetëm ndotja e ari, sigurisht që është shumë e rëndësishme, por nga ana tjetër prek edhe një anë tjetër që është djegur një kompani, që është prishur një kompani riciklimi, e cila është shumë e rëndësishme. Riciklimi është më ambetje që ne kemi, ato përsëri futen në një cikël dhe prodhohen objekte. Industria e riciklimit patjetër është shumë e rëndësishme. Dhe prodhohen objekte materiale të tjera të dobishme. Që nga kjo anë jo vetëm ndotja, por duhet të shqetësohemi edhe nga ana tjetër që një kompani e madhe relativisht riciklimi është djegur dhe nuk funksionon më. Dhe situata është pezull në këtë moment se çfarë bëhet me vendin tonë. Nuk ndajnë mbetjet, ka kosha nëpër Tiranë të cilën ndajnë mbetjet. Dhe ka nisma të tilla por që janë pilote për momentin dhe prapë në këtë fazë nevojitet informimi qytetarëve se si të ndajnë këto mbetje. Personalisht në shpendim mundohem të ndaj, por shpeshherë kur shikoj mbetje të ndryshme në përdorimin tim, nuk di se ku ti ndash, domethënë se mund të jetë iniciativë mirë imja ose jotja, po momenti që në kosh sërish aty është një grumbull i madh, domethënë duhet të funksionojë për të gjithë. Sigurisht ka të bëjë me vetdijen qytetare, domethënë për ta vlerësuar këtë dhe për ta mbyllë ndoshta këtë element me raportin e fundit, progress raportin për mjedisin, pra tre gjëra evidentohen në raport e parapunës që incinerimi nuk është një praktikë e cila është në përputhje me politikat e Bashkimit Evropian, kjo që kemi nisur. E dyta është shqetësimi për hidrocentralet në zonat e mbrojtura dhe cilësia e vlerësimit të ndikimit mjedis atje dhe pastaj element tjerë si thua ajri, shpëllëzimet e vendit e tjerë. Pra këto janë tre, si thua linjat kryesore apo shqetësimet kryesore në fushën e mjedisit. Kemi mbritur në fund, nuk kemi më shumë kohë, unë vetëm do doja nga një fjali, çfarë duhet në këto momente të bëjnë institucionet? Institucionet duhet bëjnë atë për cilën paguhen, pra të monitorojnë dhe të informojnë publikun. Të monitorojnë situatën, pra deri ku ka shkuar ndotja dhe niveli ndotjes dhe sësa është kjo ndotje reale, dhe të informojnë publikun në vijimësi. Të kjo është vijimësi, informimi publiku, se kjo gjendje e pa informimi krijon edhe ankth dhe natyrisht edhe shqetësim. Edhe jo vetëm ankth, por krijon edhe keq informim nga ana tjetër, se çfarë ndodh realisht. Njerëzit nuk e dinë se çfarë ndodh, dhe ndoshta shqetësohen dhe për arsye që ndoshta nuk kanë pse të shqetësohen apo që duhet të shqetësohen realisht. Kjo që okay. Ju faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit ju për ftesën. Kam shtypjen që siç tha Lira, ky është problem që vazhdon, nuk është vetëm rasti i djegjes së implantit në, do të them, fabrikës në Kashar dhe do duhet ta ridiskutojmë sërish. Okej. Okay.